Ramush Haradina i dërgon mesazhin e papritur kryeministrit të Shqipërisë. Prej disa ditësh po përflitet se kryeministri Rama po bën ndërmjetësuesin për zgjidhjen e konfliktit mes Greqisë dhe Turqisë. Në lidhje me këtë çështje ka reaguar dhe ish kryeministri i Kosovës Ramush Haradinaj. Ai ka thënë se në vend që të zgjidh problemet mes Ankaras dhe Athinës zyrtare, kryeministri Edi Rama mund të punojë për njohje të reja për Kosovën, duke nënvisuar faktin se Greqia ende nuk e ka njohur pavarësinë e saj. E di diskutimin që ka Shqipëria me Greqinë për kufijt në det. Ne kemi interes për të avancuar për njohjen me Athinën zyrtare, prandaj në këtë rast më mirë Rama të ndihmonte Kosovën për njohje se sa të interesohet të zgjidhë çështjet të tjera më larg. Ndërsa falenderojmë Ankaran për njohjen dhe për krahjen e deritanishme. U shpreh Haradinaj.